Po ju tregoj se si të bëni dërgimin e certifikatës. Në fund viti shkollor, tek regjistri i nxënësit, tek certifikata e maturës, ka marrë po selektoj klasën. Nëse po shkoj tek nxënësi këtu për shembull, tek ky Denis Daja, dhe po i them gjenero, ta klikoj gjenero dhe i konfirmoj. Në momentin që po e gjeneroj dhe konfirmoj, në llogarinë e adresës i Albania së prindit të Denisit, ja jemi këtu tek Gjergji, pra Gjergji Daja është prindi i tij. Tek jemi tek Gjergji, tek dokumentat e mia ka ardhur certifikata e Denisit, pra certifikata Denis Daja, certifikata e maturës shteterore. Thjesht i bën shkarko kësaj. Dhe është fiks si që kemi pasur dikur. Ndërkohë shfaqen edhe notat e provimit të maturës. Tani gjithë problemi është që do duhet ta printojmë ne këtë gjë apo duhet ta printoj prindi. I bie që e printon vetë prindi. Përderisa ne nuk kemi fleta me ngjyrë ose kështu dhe nuk e mbartin dot këtë certifikat, i bie që e printon vetë prindi.